Kështu lirshëm, si kur në Berlin, Julia Navalnia nuk do të mund të ecë edhe në Rusi. Kjo me që veja Aleksei Navalnit do të arestohet posa të shkel tokën ruse, pasi një gjykat në Moskë lëshoi urdhër arrest me akuzën për përfshirje në një grup ekstremistësh. Fajsimi ju mvesh në mungesë së saj dhe gjykata u raportua se miratoi kërkesën e hetuesve të cilët vendosën masa përëndaluese në formë paraburgimi për 2 muaj. Me këtë vendim u tall Navalnia në rrjetin social X ku tha se i vetmi person që duhet të ndiqet penalisht është Vladimir Putin si një vrasës dhe kriminal lufte. Shefin e Kremlinit bashkëshortja Navalnit të ndjerë akuzon se e vrau atë duke e torturuar në burg në cilin povuan të dënimin 19 vjeqar për akuzën e njëjtë të ekstremizmit. Madje e veja e tij nuk ishte në gjendje të marrë pjesë as në funeralin e tij në mars. Megjithatë, ajo është zotuar nga larg se do të vazhdojë me gjithë forcën dhe mjetët luftën e lënë në gjysmë të Navalnit kundër liderit autoritar Vladimir Putin. Që atëherë, ajo është takuar me një numër liderësh perëndimor, duke përfshirë edhe presidentin e SBA-s, Joe Biden. Madje këtë muaj, ajo zgjodh në krye të fondacionit për të drejtat e njeriut me bazë në SBA, një organizatë që punon për të promovuar dhe mbrojtur të drejtat e njeriut në të gjithë botën.